Në ndërkohë mos t'i mbesim borxh shkollës, ti je në klasë të tretë, po? Po. A qysh po ecë shkolla? Mirë. Cila landë të pëlqen më shumë shkollë? Art... Muzikore, po? Po edhe arti. Domethanë je fokusu në te arti ma shumë. Qysh i ki punë me matematikën? Mirë. A të pëlqen? Mas mu s'më ka pëlqy. Pak e vështira, po? Po. A doket pak e vështirë? Po duhet me mësu? Duhet. Duhet. S'ki Se pa mësu... S'ban. S'ban. Qa ki qef me bo kur të rritesh? Një balerin shumë e famshme po. Edhe një piano. Pianiste, po. Domethanë, këto janë profesionet tua. Nuk e ki sikur vajzat e vogla doktoreshë, ose që. Jo. Nuk e ki qatë ambicie. Nëse ka naj balerin që e përcjell kështu të botës që don mu bo si ajo, a ka naj emër, apo s'e ke mendu? Jo, s'e kam mendu, hala. S'e ke mendu. Unë menoj që ki me qenë si vetja, sepse ki një karakter, një personalitet shumë të mirë, edhe je një vajzë shumë e bukur, shumë e mençme, shumë e dashne, shumë e talentune, edhe që po lufton shumë për andrrat tua. Faleminderit.